Meu irmão, sonte na del metal ontem que me tradiam. Que está em conto YouTube baixo. Elvise, Valmire, ela, Arife. Por acusa, është që Arife i ka akuzu këta dy që një ndonë me një banes tjetër. Valmire ka morë kjerën, e ka thire Elvise, edhe i ka thonë, po dolëm, pi morëm senet, edhe Arifit me një fjallë, thuj se po ja rosëm kepën. Pak në diqka së punë përë. Qysh pak në diqka së punë përë. Gja, si është. One. Arif të lutë na prezentu akuzën. E në gojnë me një banis, të tu bashkë. Po a? Edhe... Unë e thash. Po. Po, vazhdo. Po dhe thash këtas. Po, po, po vazhdo, vazhdo, mira, mira, mira. Edhe më mihni ku i nga dojtë, asë i banisës. Po. Kjo e ka morë kjene. Cële kjo? Valmire. Valmire. Po. Shfar të mas lejes kam për lejkë të sajnë e vrepo. Vesh fakta, qëtësi. Po në që fa dush. Qëtësi, se. Po në kam lejnë. Qëtësi! Mos t'i bi, apet. Vazhdare. E kanë morë kjeren. Po dhe po e. Kanë shku në banis. Po. Kanë je i kësane të veta. Kush? Musëm kanë tjere. Qysh kosh? Trosh. Mire, vazhdo. Tash mu, mu më ka dollë edhe një ditë ma shumë punë me shku me gjithë një shok. Se unë asë kërës tomë. Ki më kërë kërë që vësë shkërën? Kërën e kërë të shpija të i nejqë? Unë e të vëllë ta. Vazhdo, edhe pak, së problem. E kërë një asë kërë? Tash do më thonë unë, më dosh të edhe një ditë tjetër me thirë një shok. Tu i lu dosë, ta mund zamon hajde. Merë kjerën, veç një mom t'i eki që të sanën. I kom posë në qimi sanë atë. Po, ku është po fajtë që e ke gjumë në ronë vërë. Se plak, goj që shtë. Që gjumë në ronë? A e këmë thonë therëm kërë të venim i eki sanët pej banesës. Po, shalë. A di që këmë eki kone vërë, do më thonë pej kohë. Mira, u kuptu. Pole a dëmtume, u prenoncu. A kom mundësi Valmer, edhe Elves, jo me mbrojt vetën këtë rast. Qka po full, Pola e dëmtuar. Muna me mbojt vetëm qësht dush. Qërë, qësht e mbojt? Nuk është e vërtit, qa full dhe i tash. Nga këna fërë. Se në mas pore, unë e mas pore. E! Meran. Unë e mas pore shkëm. Elves, Elves. Valmer se kite, ka qërrel. Pra këna thirë, përmi 800 herë këna thirë se ka qëtë telefonin. Qësht o kom puna që jo i kene marrë senë të kjo se ka ditë? Ka u kënë kënë? Po, ne këmë thirë këto kë e ka qëllë, ne këmë thirë këto kë e këmë. Po, qësht i marrë kjo senë që i e këpi shpisë? Po, i marrë. Së në këthirë asë një herë, mësë rajë. Mësë rajë, së në këthirë asë një herë. Valmer? Po, dy porte ishe ka posë këtë, një qënë këtë. Po, senë që i kene marrë ju, Donato Sena, ka posë Regola, ka Uqa. Pe i shpisi ku morë dhe argonat, dhe qebe, dhe qianon, qa të sene? A mëj me fulli? Po. Ma sporiu në lijes këm heq. Këm për rrën, dhe më fulli. Po nejse nuk e dit ashtë cilë në morë. Qërë e marë? Jaftaj. Nejse. Arif. Arif vlodi. Ma arif vlodi shma kujta na fulli. Nejse. A ko mund si me... A ko mund si me zhenu... Akuzën, me ka vëzhu pak ma gjërsesht. Qa është dhe me thonë? Qësh rënda, që vëzhë nga e, nga e rëndë. Asë ma ha kore si një të fullë. Eheh, farë fjollë. Qa është fjollë kjo? Zë që ka nga? Penisin, pepermen, gjukotë. Sa është mu, më ka dollë një ditë punë, me shku veç vetë prej kotit porë, dhe në kotin e kotër, mi morë të isha, pa se me e shkollë, kjo shku të i liftin e e posë. Pa shazudin, su më posë lefë. A e pa mbi? Pa shazudin, jo. Së më lefë, që... Të du me të hy se banesën ka dytë, jenë kotër të. Po, dytën. Kotin e kotër të. Te dim ku jenë, dytën jenë. Se parralë. Dytën jenë. Hajtë okej, pelon dytën, pelon kjuve. Po, hajtë. Kotin e dytë liftin e përdurim. Dytë e nasë, këna ju gjithë kërë. Pritën gruja me thmirë. Kuku që më shkeshe. Kuku që më shkeshe një rëmë. E ota. Apet taj, kur përfolj, apet ato për në gjithë dikon aty kuku. Më së fëllë. Gjerë letë kallë dhe dhjo. Arif, vazhdo. E ota, zë më thonë,
prej kotit por, pa. Dhe i dytin që shpothojnë këta, mu më karo me shku diku një 6 herë. 6 herë? 6 herë. 6 herë, e, 6 herë! Qyre, ngru! Pasha zotin, zotin, që kasë nuk më posë kakë. O, ka pa vonë zotin, dhe. Bën e bje nonë. Pasha nonë, nuk më posë kakë. Eri! Që do! E, jetë, që të sënë, që të sënë, vazhdojmë. Akuzat tjetë, e? Mos shaj me nonë, jetë. Bërëvazë në mbërë, të zëtërë gjëkasë. Nuhu. A bërë? Bësë me dollë me rajë. Onë jem këto. Jo. Më dhe pak që këse. Vëtë në nëjësë. Brënë pak. Akuza tjetër është që... Qështë kështë që është trajmë, kështë onë i forë. A se dhe në që... Akuza tjetër është që... Këta dy e ndollë me pi kofe. Po, së ka dhirë. Së më ka dhirë, pivat. Përqito se loko, rapet për banjit si janon. A vede një më shku 20 herë, e këm posë ditë për shemë, s'këm posë qa bëj hajtë. Se shë ke pënu ti, bre? Që shë ke pënu? Shë ke pënu? Hajtë. Ta që rrënë, mërë për rrënë, që të rrënë, të rrënë, të pëllekë të... Kështë amore, këmë. A komë në cima më kalëzu? Kush, kur ka ndorë dytë, cëllës ka thirë me pi kofe? Asë njërë nësë më ka thirë. Asë njërë nësë më ka thirë. Kam bërë plan. Pasha zë. Me kërë ndorë? Plan e këna bërë, se që këtë gjeshtë të kam dhemë se urzua pak më herë. Që i bërë? Të ngo, më shpyrë të më në më gjithë. E dhe alokë më dhemë. Jo për pak më herë. Në ato shëtë dhe? Që Gjënë qira, si këm posë për në vijë, po që janë... Te që nëse pas këmë ndresh, në blënë dhe ki. Pas më lejsh, në krejt, mutik. I loqë në ake qi, nëjse. Apo më kanë zënë ti mu, me kënë janë dojtë aty që s'kanë thirë me pikofe. Ta janë dojtë me do femna. Tëmë. Janë dojtë me do pila, do më thonë së më kanë thirë. Të rajnë, të rajnë, të rajnë, të rajnë, të rajnë, të rajnë, të Tonë si kur sonde, me lanë për nesër, apë edhe në qysh. Kur sonde, kur sonde? Palmerë, afrojnë që pasë. Kërëmohën farë pina të një. Po përsa ta po vjej notë, nësë të shikasë. Se mos me baskon të qia, se së më kisho ngërkare asë mu. Po që janë kontë të qia. Qëre, një me hajke. A komë nësi me kalëzu të ashtë ju, po në qëshin në barë. Një me hajke këti shumë, po të përse. A të spaten shos, ja, me thirë për kjo, me thirë to, vishë dy janë ka. Bre, ju i heksenet, dollet të distancu të pizëtriut, e tani dollet me femna, e dishyush që kjesë për Marok, atin hajde e rënë e pare, u arsetu, për që kje dy të ashtu. Pa, kje arsetu e zëtri që kasë, e thjeshtë, onë s'ka posë femen tjetër, o kry. A pa tjetër dhe të në gjithë femen dy e shka. Vazhdo akuzën. Dhe i besë. Një mizë, ba? Ha. Eshtë në të dhe bukës, e bre. Se? Ketë shpi fjallë, kja është në të fullë kjo. Soma për ti. Se edhe na kje material për tonë, kallëzaj. Që, dhe të fullë vetë kjo. Kallëzaj, kallëzaj. Ka qërrelë, mire ma për masë. E kemë video në këti nga tinë zaj. Qfar video ki, bre, qfar video ki? Kallëzaj. Qfar video ki? Qfar video ki? Qysh të ero? Të ero box. Je, box, je, box. Grosht? Grosht. Mos raj, bre, mos raj, o maj moj, mos raj. A të isha dur? Met majtë e na me tjatë. Me shka dur? Na të tjetërën të shumë? Me dyja. Qele vore i po dur. Hajt që, hajt që do, që, hajt, qele, qele, qele. Që, e, s'po këtë zënë me sëmë. Hajt që, hajt, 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 Leto, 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 leto me njerë. O, që akum shkeshe për kori, ku së për të faj shahin? Vishë jetë. O, ty është njerë, komet i brej nga 30 djetë. Po, po. Se më mirë për me. Kej sanë e gjavë më kryonë? Qarë, fërë sanë e gjavë më kryonë? Kej sanë e gjavë më kryonë? Fërë sanë e gjavë më kryonë? Shka, Elvis, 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 Elvis. Po, përde, në do. Dhe, vazhdo. Kër janë do i tarë, më në gëmë shqipa në Po. Se i këmë konsideru shumë mirë dosta të një.
Shumë shqipanesën ta, të mangullu me kore. Pa që ka shërë, pa këta pila ka këtë. Po këshëra pilën të jetër këshëre këto. Këshëra këti kasorrejna, këshëre. Dhe këshëre ti. Ku më nështi mi besu në nëzma? Ku më nështi mi besu një kasorrejna? Po e ku më besu në. Po ku më nështi, ti vesh këshëra flet, ti bos të flet e njësër. Ku na ferani? Pa kanë rrasë, mundu më thonë. Pa, të meru që po dollin ta me këtë e parkun. Të na e që vete që vete që vete. Po mëjtë me shëpë. Ta të dollë me femë. Të dollë me tira. Po kënë regullë. Si ku morë vesh? Pa po dhe në vesh? Dirë të video. Të video dhe, plashka. Që të si, jo? Ajde, ne i pilat. Të video dhe së punë të në të i rogë rësh. Kalëzën që punë në vete desë. Hajde, ki ftyrë. I pa ftyrë e. Ski as ftyrë ti. Sa thot njëjtën, a? Po para se më njëftu me të zëtë. Nese se o rëmbejdo. Kallëzët, më sëmë vetë pyjtje kështë se... Pa më këthe për më ropa. Dë më thonë, kjo sen dë më unë që e bojnë gjithë kësh. A për dhe? Po, kështë o gru, kështë o gru, jo... Ani, me kërështë janë njësë. Qështë dhe në kërën punë i ri, me kërështë ja për njësë. Po, sa i ri, kështë që janë nj që Arifi e ka bu prej njërin prej dy djendhe, që është më serioze se aty dy tjera. Për është farë serioze? Është që... E nuk e akuzë. Femën, ja ka morë njone për këtyn e dëve, a ja ka trahtu me njone, është diçka që... Arif? Ja... Zëtë një qëkatsë, më një po të vojmë në femën. Po? Po në jashtë. Se gjithë më ka thonë, no, ma gjojnë një kjashtu. Asë lëmë të këtë se. Asë më i zemë, ja. E o tash, në këtë të fullën të, më ka pëllqyshëm, më ka rajta e këtë në duhe sanë, e këmë ojtë me pare. Ti pëdoll, ti pëdoll të rënë, ti pëdoll të rënë. Qëtë, alës. Mash darë. Do më thonë, e këmë ojtë ato, e këmë ojtë me pare, ki, pare të rrë. Ty e në gjepë për cigore, s'ko pare, për shtë me kish, pa Ani porë, thë, dhe. Po kejt porë të rrugës. Kejt porë të rrugës në një përndohën në fërna, për din qysh. Ski të kuptaj. Ta është një allonë një femnës. Unë e këmë doshë në zemër ato. Qërë, bre, për shpa zemër e gjithë? A zemër s'ko më rrgjë, asë më shnija. So porë e ke dhonë? So e epshe? Kejt bërë të porë të rrugës në... Fa vëllë i ke qënë pëshime? Pa s'ku mujt me qënë me qatë rogë që e këmë posë në dosë në të rogë qënë. Fikan, mëre, fikan. Fikan. Pa e dhe unë e s'farë ferë me këmë posë. E dhe me që si e hekësha që të mantelë, pas të qia që akja. Po pasha zërëti ku ka posë që e këmë qënë posë. Ajna, ty sëmë pa që me sy. Ty sëmë pa që me sy. Ty diçka, shumë i të më shumë njerëva. Aja që e shanë, Maldive, am Ponta Cana. Ku? A i në akonë Turki. Qa më Ponta Cana? Êshtë një venë. Që di ku veç dhe ke qatje, qatje unë e qatje rrugë, a shkej ke komplet... Qërë, mërëmëse! Një gjërëmëse! Jo, ndërëse me një zëterëm, pasë që unë me vitë. Mërëmëse me në fikamë, në shikatë. Që, nuk ka mërëmëse e rruga, mërëmëse është një përqyë asoj. Që, pa ti ka... Që, o, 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 Arret, ako mundësi, ako mundësi, ako mundësi, më më kallëzut cilë për ty në ka po këtë gjithë, s'ta ka mërë femme. Hajde. O, pusi, Rex. Në një më kohë të fojnë, e ta. Po e mërën vërsh të fojnë, të fojnë. Elves, mërëni venat, po shalojnë mërëni venat. Mërëni venat. Në kohë të fojnë me ta, edhe këtë rrasë, më kallëzut të vikë, a këni ditë? Me të cilë një kohë të fulli. Jo. Qysh jo, pëse porran? Pëse porran? Kush porran? Kush porran? O, ti porran? Pëse porran tjesë? Jo, këm kallëzu. E këm vallë paper e këm posë ta në një. Këm vallë fokte, fokte. Këm vallë paper e këm posë. E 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 këm
Ja, që tash më kalëzaj ty edhe pak. Që tash kalëzaj? Cëllë e për ty në ta ka morë femë, mund të seshtë kalëzëm që të? Ndo për që me dhëtë kam folë, amon që kë ka folë ka sumë dhe. E pëse po kalë? Që kë zëtërisht... Që? Burë! E pëse po kalë? Pa, a keqi? Po burë që? Pa, a keqi? Te keqi? O ka haume, ka haume! Aste ka popele. Cëllë e për juve e pare ka? Që e zëtë që ka? Sa përse që e pranuj? Kam posë më tonë femën e dostit. Për ngulqa ka! E lësë? Se ngulqa e vetë ka doshtë? Ura ku ku! Qyshti me torë dhe fërë ta një më shushkerën ti. Ku ke poshtu? Atëherë, të pranishëm në solën e gjyqit. Kemi arritur në një konkludim dhe një përfundim. Që... Më në thash një qështë. Nga një mirë. Nëse dënë, më duke, qështë duket, fora e pjellit, e kokë rëst pjellit, i ki këta dy. Që, veç këshërë. Dhe mon këta dy, me konë dëgën. Veç mi morë misi pak mi radit, bohën kokë rët e pjellit. Valmire, ele o ku. Ua së më peshën në sujarë, nësë më pjatëm, Elvisën. Por, mbetët të shihet, por në që ka du për këty në dyve, është polës dëmtume, Por ka me që... Ja, pa... Nëjse... Polës dëmtume, mjallon... Cëllë e ko snopin e ri të asoj qikës? Kë e ko? Atere, Valmer... Jo lutem snopin jep djollit qikës. Qikës djollit. Që të... Një... Kënë qështë të rëma? Ma shpetë se ka fillu me qajtë. E, kështë rëmë. Kështë rëmë. E, more, që ashtë? Pirë. Se onë ca të ndëruar të pranishëm, përfundëm këtu, shihemi në seancat tjera.